kujtimeve të tua. Gjithsesi para se të fillojmë, këtë periudhën e festave, si e përjeton? Unë si një fëmijë lumtur. Gjithashtu. Po, e kam shumë qef fund vitin, ka qenë gjithmonë një arsye mirë për të na mbledhur bashkë në shtëpi, për të qenë me njëri tjetrin, për të patur një motiv për të shpresuar më të mirën, për t'i uruar njëri tjetrit më të mirën, një energji e mirë që të mbledh me familjen, me njerëzit e tu më dashur, edhe në fakt mua më bën që edhe teksa jam në rrugë apo jam në vende ndryshme, dua t'i përqafoj të gjithë, t'i uroj. Është fund viti, është i magjishëm. Plus kur në shtëpi jem me motrat, jem me mbeskat, unë kam dy, edhe ato ma bëjnë më të bukur, më shumë dhurata, më shumë dekore, më shumë qef kur bëjmë pemën, kështu që një motiv për t'i kujtuar vetes vegjelin. Ne që jemi larg familjes, përqafohemi dot bashkë tani? Vetëm për të marrë dashurinë. Gëzuar. Edhe me thënë të drejtën, nuk e di se çfarë do të thotë jesh në mbrëmjen e fundit të vitit pa familjen. Kam patur fatin që të jem gjithmonë me ta. Edhe më vjen shumë keq që e harrova për një çast, teksa ju shoh të bukur sot edhe në këtë atmosferën e bukur e harrova për një çast që në fund ditës profesioni nga ndonjëherë na detyron që të jemi larg. Pikërisht në festat më të rëndësishme, po themi. E vërtet. Atë familje bëhet bashkë. E vërtet. Ori, ne të njohim si një vajzë të fortë, shumë punëtore, por dim pak nga jeta jote e përditshme, le të themi. Do të thënë, nuk e di pse më intereson të di, gatuan Ori në shtëpi për festa, si i kalon? Dëgjoj. Tani, për darkën e vitit 3, të paktën, ka në shtëpinë time kuzhinjer më të mirë se unë, kështu që nuk rezikojnë për pjatat kryesore. Edhe unë nuk e bëjë ata. Po, unë kujdesem për shtrimin e tavolinës, për të sistemuar, për të organizuar, salatra, edhe këto gjërat e tjera, duat t'jem ajo që, po, jam qeflesha në një farë mënyrë e mbrëmje, se jam ajo që meret me verën, që ta kombinoj me ushqimet. Kjo është një detyrë shumë rëndësishme. Impenjative, do thoja. Impenjative, vërtet. Edhe gjithmonë që e vogël, me qënë se doni që edhe të kthejemi pak në ko, mbaj mënd, për shumbull, mbaj mënd shtrimin e partë të trujezës që mbaj mënd unë, edhe si gjdo familje besojnë Shqipëri që aso kohë, po edhe sot, ma do mëndja që nuk e kanë gjithë letë të kenë trujezë ato që farë do donin, mbaj mënd një ndër vite tona të para me familje, që kemi patur vetëm kikirika, frutat thata, edhe aso kohë ishin tralla dhe ato, edhe ishte gje madhe. Dhe prisin natën e vitit të ri për t'i shtruar në tavolin. Mbaj mend, dhe me thënë, kjo ishte begatia me madhe me dy prinder që punonin edhe me vështirësit shumë, ta, po dhurata e parë që i kam bërë unë familjes për natën e vitit të ri e vogël, si një gaforë e vërtet, isha gjithmonë kështu doja të bëja ndonjë surprizë për të marrë dhe lojët, pastaj që ja, ua, vajza babit, vajza mamit, mendoj për ne. Kam bërë, nuk i di se ku i kisha parë, arat që qanim për baklavan, se mbiteshim gjithë shpia për të bërë baklavan. Edhe arat që qanim, u kujdesaj që disa prej tyre t'i qanim drejt, pa u thyër. Edhe i pastrova me shumë kujdes dhe gjysmat e tyre i kam bërë me pambuqe dhe me qirinjë ose me një nga ato fishekzjarët. Edhe ja bëra dhurat, tani nuk e di pse nga të. Ja një ide shumë njërë. Po mëndja një fëmije që do të sajoj diçka të bukur se baso kohë dhurata ishte fjale madhe shumë. Puth mami dhe babi, ja, po hami.